fundit ju informoj se në zbatim të ligjit numër 75, datë 25/10/2018, për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin numër 155 të vitit 2015 për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë, i ndryshuar nga strukturat e policisë shtetit, në bashkëpunim me autoritetin e komunikimeve elektronike e postare, me autoritetin e hetimit tatimor, kanë marrë masat e nevojshme për intensifikimin, dokumentimin, goditjen e rasteve dhe rritjen e forcës goditëse ndaj personave e subjekteve që zhvillojnë në mënyrë të kundërligjshme aktivitetin e lojrave të fatit, qoftë kjo në mënyrë të hapur, ashtu edhe në mënyrë të fshehtë, apo nëpërmjet sistemeve kompjuterike online. Strukturat e policisë shtetit në mënyrë të vazhdueshme kanë orientuar, ulëzuar, instruktuar, monitoruar, inspektuar, mbledhur të dhëna nga strukturat e policisë në nivel qendror, në nivel vendor, në drejtoritë vendore të policisë dhe në komisariatet e policisë, për zbatimin me korrektësitë ligjit duke bashkëpunuar ngushtë me strukturat e tjera të policisë, hetimin e krimeve ekonomike e financiare, hetimin e krimeve kompjuterike, me AKEP-in, me SHISH-in, me organet e tatim taksave, me pushtetin vendor për të evidencuar, bllokuar dhe proceduar ligjërisht dhe penalisht subjekte që ende vazhdojnë të kryjnë këtë veprimtari të kundërligjshme. Në të gjitha drejtoritë vendore të policisë dhe në komisariatet e policisë është bërë vlerësimi i situatës dhe janë ushtruar kontrole në të gjitha ambientet ku janë zhvilluar më parë lojrat e fatit. Shkurtimisht po paraqes vetëm një statistikë, pra që nga viti 2019, në vitin 2019 janë evidentuar 286 vepra penale me 365 autorë të implikuar, nga cilët janë arrestuar 18, 339 janë ndjekur në gjendje të lirë dhe 8 janë ndjekur me masa kërkimi. Gjatë vitit 2020 janë evidentuar 269 vepra penale me 555 autorë të implikuar, nga cilët 327 të arrestuar dhe të ndaluar, 218 të ndjekur në gjendje të lirë dhe 10 të ndjekur me masa kërkimi. Gjatë vitit 2021 janë evidentuar 422 vepra penale, zbuluar 418 me 589 autorë të implikuar, nga cilët 276 janë arrestuar dhe ndaluar në flagrancë nga policia, 294 janë ndjekur në gjendje të lirë dhe 19 janë ndjekur me masa kërkimi. Vetëm gjatë kësaj periudhe të këtij viti janë evidentuar 274 vepra penale, janë zbuluar 270 me 461 autor të implikuar, nga cilët 195 janë arrestuar dhe ndaluar, 258 janë ndjekur në gjendje të lirë dhe 8 janë ndjekur me masa kërkimi. Në vazhdimësi, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka dërguar porosi ku ka tërhequr vëmendjen e strukturave vendore të policisë për përmirësimin e punës, për identifikimin, dokumentimin, parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë së palishme të lojrave të fatit. Dhe në zbatim të këtyre porosive, Departamenti i Policisë Kriminale ka përgatitur dhe dërguar planin e masave me detyra konkrete për gjithë strukturat e policisë. Policia shtetit në mënyrë të vazhdueshme ka analizuar, studiuar situatën kriminale në këtë drejtim dhe mbi bazë të informacioneve të grumbulluara për ushtrimin dhe organizimin e lojrave dhe bastëve sportive pale, për vënien në dispozicion të lokaleve për lojra fati, fshehjen e të ardhurave dhe pastrimin e produkteve të veprës penale, ka referuar raste hetimesh proaktive dhe ka kërkuar dhe ka iniciuar operacione policore në shkallëvendi. Vetëm vitin 2019, në kuadër të një procedimi proaktiv me numër 5431, u zbulua dhe u dokumentua aktiviteti kriminal në këtë fush i një rrjeti të gjërë në Tiranë, Durrës, Elbasan, Fier, Berat, Korç, Lezhë e Shkodër. Mbi bazën e provave të sigurura, gjatë hetimit u kërkua dhe u siguruan vendimet e gjykatës shkallës parë Tiranë, vendimin për kontrollin e vendeve dhe lokaleve në Tiranë, ku dyshohej se ushtroi kjo veprimtari kriminale. Mbi këtë bazë, pas 7 muaj hetime, në vitin 2020, u organizua operacioni policor fati lojrave në 8 qarqe e mosjibërme, ku u përfshin rreth 1500 forca policore. Operacioni solli arrestimin e 115 personave, 24 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë dhe 2 janë shpallur në kërkim. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar
Në total, 17.2 milion lek, 20 kompjutera, 60 DVR, 225 aparate celular, një numër i konsiderueshëm televizorësh dhe aksesorë të tjerë, bllokë shënimesh që shërbejnë për vendosjen e bazave, kasa fiskale e tjerë. Gjatë operacionit u kontrolluan 486 lokale dhe ambiente që dyshohej se zhvilluhej kjo veprimtari kriminale. U sekuestruan një sallë qendrore monitorimi e cila monitoronte aktivitetin që zhvillohej me 20 monitor. Vetëm në këtë operacion u arrestuan 84 administratorë dhe menaxherë të lokaleve në Tiranë, Korçë, Elbasan, Durrës, Berat, Fier, Lezhë dhe Shkodër. Gjatë vitit 2021 janë zhvilluar 8 operacione policore kundër zhvillimit të lojërave të fatit në mënyrë të palishme dhe konkretisht operacionet fati lojërave Poker Face, Gold dhe plot të tjerë nga ku në këto operacione janë evidentuar 40 autor të këtyre që kryen këtë veprimtari kriminale, nga cilët 27 janë arrestuar, 12 janë ndjekur në gjendje të lirë dhe një është pallë në kërkim. Gjatë këtij viti janë zhvilluar 3 operacione policore kundër zhvillimit të lojërave të fatit dhe konkretisht operacioni Basti i fundit, Poker Face, Missed Call, me 23 të implikuar, nga cilët 11 arrestuar dhe 11 të ndjekur në gjendje të lirë. Strukturat e policisë së shtetit disponojnë informacione se administratorët dhe pronarët e ish kompanive dhe pikave të bastave duke përdorur kamuflime të ndryshme me qëllim për t'ju fshehur kontrollit dhe për të vazhduar aktivitetin, kanë hapur adresa personale online, kanë zhvendosur serverat qendrore në shtetet tjera dhe po kthehen në pika fundore ku kryen grumbullimi i të ardhurave të gjeneruar nga ky aktivitet kriminal. Nga informacionet që disponojmë, hapja llogarive personale në adresat online, adresa këto cilat duke ju referuar analizës së IP-ve, rezultojnë të regjistruara jashtë Shqipërisë. Personat të ngarkuar për administrimin e adresave kanë hapur llogari personale për aksesimin e të cilave nevojitet një kod i veçantë, në cilin vendosen skedinat ose lotëri sportive për të interesuarit. Ky aktivitet i kundërligjshëm vazhdon shtrirjen në gjithë territorin e vendit. Në formën e adresave në distancë, pa lëshimin e një bilete fizike, shuma e parave që vendoset nga individ në skedin konvertohet më pas në sistem pikësh dhe nga ana e administratorëve të faqeve online, të cilat pasqyrohen në llogarit personale të secilit. Në rastin e shpalljes fitues të bastit ose skedinës, individi paguhet me para kesh nga posedusi i llogarisë online. Të gjitha veprimet online kryhen nëpërmjet aparateve telefonik smartphone për të shmangur zbulimin dhe evidentimin nga strukturat monitoruese shtetërore. Jemi në komunikim të vazhdueshëm dhe bashkëndim veprimesh ndërinstitucionale me strukturat vendore dhe partnerë të tjerë, si SHISH, AKEP, Agjencia Mbikëqyrjes Policore, Hetimi Tatimor, Prokuritë Rrethërgjësore për të ndjekur masat dhe zbuluar e parandaluar e dokumentuar e goditur çdo rast të veprimtarisë palishme. Veprimtaria hetimore e policisë së shtetit kundër kësaj veprimtarie kriminale ka hasur një sër vështirësish për dokumentimin me prova ligjore të kësaj veprimtarie kriminale, nisur edhe nga fakti i përdorimit teknologjisë së lartë, përdorimi i gjerë i komunikimit në internet brenda dhe jashtë vendit, ndryshimi lehtësisht dhe çelja e adresave të reja, sjellën vëmendjen tuaj që vetëm nga viti 2019 në vazhdim, në bashkëpunim me AKEP-in dhe autoritetin e mbikëqyrjes lojërave të fatit, janë bllokuar rreth 6000 linqe të dedikuara për zhvillimin e lojërave të fatit. Vështirësitë e veprimeve hetimore bëhen edhe më komplekse, nisur edhe nga fakti se kjo veprimtari në vendet ku janë vendosur serverat është e ligjshme dhe përpasoj në shumë raste bashkëpunimi policor ndërkombëtar në këtë drejtim është i pamundur. Nisur nga sa më sipër, sugjerojmë rishikimin e ligjit për lojërat e fatit në Republikën e Shqipërisë nr. 75 datë 25/10/2018 ndryshuar për formalizimin e bastave sportive online dhe nga fakti që në vende të tjera kjo veprimtari është e ligjshme.
Mendojmë që formalizimi i salave të lojrave të fatit, mini kazinove e tjerë, nuk duhet lejuar, dhe edhe si një faktor i rëndësishëm i nxitjes së kriminalitetit të përgjithësi dhe i kriminalitetit të këtërin në veçanti. Veprimtari hetimore dhe kontrolli i territorit nga strukturat e policisë është më i strukturuar dhe mundësia e sigurimit të provave për këtë veprimtari të fundit është më strukturuar dhe më e mirë. Faleminderit. Drejtori, faleminderit.